يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمُعَةِ فَاسْعَوْا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا الْبَيْعَ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاد عليه الصلاة والسلام اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه أما بعد Falëndrimet, lavdrimet i takojnë Allahu dhe Gjelal. Përshëndetjet, salavatet më të mira ja dërgojmë Muhammed Mustafas, familjes, shokve dhe gjithë besimtarve, kudo që janë. Sa njerëz kemi në jetën tonë që kur përmendet emri tyre, kur të tjerët na kujtojnë ata, na ngjallin dhe na lëndojnë edhe më shumë në plagët që këta njerëz na kanë shkaktuar. A nuk ndodh në jetën e përditshme që takohemi njerëz që vuajnë nga plagët që dikush i ka shkaktuar? Me fjalët e tyre kur neve na thonë, a ke mundësi mos ia përmend emrin filanit? A mundesh mos më shtyn muhabet filanin? Dhe fjalët e ngjashme me këto tregojnë se këta persona jetojnë në jetën e tyre me një plagë që dikush ja ka shkaktuar më herët. Dhe sa herë që të përmendën këta persona, këta shkaktar, kjo plagë do thot hapet edhe më shumë. Pra kjo plagë është prezente dhe nuk është mjekuar, nuk është kuruar kur. Allahu i lartë madhërisëm në librin e tij fisnik në Kur'an përshkruan se si me këto plagë u lënduan edhe njerëzit më dashur tek Allahu. Dhe në momentet kur ishin në kulmin, kur ata ftonin njerëzit, popullin e tyre në besim në një Zot dhe për t'u larguar nga idhujtaria shirku. Allah e përshkruan Ibrahimin alayhis salam në një moment kur dikush tjetër e jo populli ja hap këto plagë edhe më të mëdha. Kur Ibrahimi alayhis salam njërën prej ditëve xhersa ai po i ftonte popullin e tij në besim në një Zot, në një shmëri, një sime në Allahu dhe Gjelal, dhe që të adhurohet vetëm Zoti, dhe të i braktisin Zotnat e tyre, në këtë moment, plagët nuk je shkaktuan shumë, nuk ndje i dhimbje shumë, kur populli i ti filluan talën me atë, por plaga më e madhe ishte, kur erë njëriu më i afer, që aje kishte në jetën e ti, dhe këtë plagë do t'ja shkakton tash aje. A ishte pikrisht baba i ti, një idhujtar, një njëri i cili vet i ndërton të Zotnat në kohën e Ibrahimit a.s. Allahu thot për Ibrahimin a.s. kër i drejtohet babës e ti dhe thot, ja e beti, i një e khafu ke, e një mese ke, adhabu minë rrahmani fe te kunu li shita në valija. Në këtë ras, Ibrahimi a.s. i drejtohet babës ti duke i thënë, o baba em, unë frigrohëm, kam frigë, që ty do të kap një dënim nga Allahu dhe Gjelal. Dhe ti me këtë vej për që i duke bo, do të bëhësh mit i djallit të malkum. Me njëherë vje reagimi, vje hapje e plagës që a bën Ibrahimit a.s. pikrish baba i ti, kër i thët, kale e ragi bunantej anë aliheti. A ti dënd që ti braktis Zotnat që unë i adhëroj? Ja Ibrahim, o Ibrahim, le in lem ten të hi le në ergjumen në kom. Nëse ti nuk ndalësh nga kjo vepër, nga kjo thirje, nga kjo braktise, unë do t'ja maj cili do t'gjuj me gur. Wa gjurë një milia dhe largohu për një kod gjatë nga ftyra ime. Më shah, i, nga syte me dhe më shah. Kjo ka qenë plaga e shkaktimi që ja bëni baba Ibrahimit a.s. kale, selamun aleik. Kale, selamun aleik, Ibrahimi pra në këtë ras, Ibrahimi a.s. i tha, shpëtimi paqa qovë mbi ty.
se estaghfiru rabbi, dhe unë për këtë vepër tënde do të kërkoj falje tek i madhi Allah dhul Jelal. Allahu pikrisht i drejtohet pejgamberit Muhammed alayhi salatu sallam, ku njerëzit e afërt tij, njerëzit që ai dënte, jepte gjithçka nga vetja e tij, kur ata hapnin plag, pikrisht vinin ajete kuranore nga i madhi Zot, që Allahu i drejtohet pejgamberit, inna kafeynakal mustahzin, ne ty të mjaftohemi o Muhammed ndaj atyre që tallen me ty. Allahu pra i drejtohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, wa laqad na'lamu enneke jediku sadrëke bima je kulun, dhe ne jemi në dije, në dije të plotë, Allahu i drejtohet, për atë qëfar ti ndijin, ndijin dhimbjen asaj plage, dhe ne jemi pra ata të cilët i dijmi çdo gjë që qëfar thojnë të tjerët. Qëfar është plaga që të tjerët, një ndër sfidat e jetës, që ne ballafaqohemi në jetën e përditshme, qëfar është kur të tjerët na shkaktojnë këtë plagë? Plaga është ai moment kur ti ke menduar për njerëzit më të afër të jetës tënde, për njerëzit më dashur të jetës tënde, diçka krejt tjetër, ndërsa në realitet ata paraqesin ose të lëndojnë ty për atë çfarë nuk e ke menduar. Do thotë goditesh me diçka që ti kur në jetë nuk ka shku mendja se këtë vepër mundet me marrë prej këtij personi që e ke pas në jetën e përditshme, aq afër dhe aq këndi dashuri ndaj ti. Shpesher kur po flasim për sfidat e jetës ndryshme, ne po mundohemi do të cilmi dhe urtësit. Pse është kjo sfid? Pse është pra, pse këta njerëz pikrisht, na që kemi kontribu për ta, na që kemi dhonë nga vetja jonë, nga njëherë mundet me qenë njerëz shumë të afër, te për të afër, të cilët shkaktojnë ty plag, pikrisht gjindin edhe urtësit. E para prej urësive është se sfida e plagës dhe thët shpalos botën njerëzore, sepse njerëzit nga njëherë din të shkaktojnë edhe plagë të tila. Ne nuk duhet çdo herë të kërkohemi nga njerëzit që ato të jenë engjuj. Pra kur lidhme ne për njerëzit shumë, dhe aq kemi besim sa që mendohemi që këta kur nuk duhen karshineve me gabu. Dhe kjo është një koncept, pra është i gabum. Pastaj, gjëja tjetër që na jep, do thot njeve, na jep kur ne në rast e kur mbështetemi tek njerëzit, mbështetje të plot, nga njerëz që është gabim i madh, dhe kur ne do thot kënd mbështetje e bëmi se në jetën e kësaj bote nuk kemi mundësi me marrë ndonjë tradhti ose ndonjë plagë nga këta njerëz, dhe pikërisht vije kjo sprovë për na treguar se mbështetja e plot e njeriu duhet të jetë vetëm për Allahun dhul Jelal. Pra, në jetën e kësaj bote, as nuk duhet të jemi të thatë që të nëthyjen të tjerët, dhe thënë shumë letë, por as edhe të butë që dikush të nështrydhë, por duhet gjithë herë të ndjekim mesataren. Dëmët që sjellë kjo pasoj, jënë të mdha, kur pra njerëzit neve në lëndojnë, shkaktojnë plaga në jetën e kësaj bote, dhe nëse ne nuk dimi të kanalizojme këto gjana, atëherë nuk ka dyshim se do të kenë edhe pasoja dhe dëme, dhe ato janë paragjykimi ndaj, do thot njerëzve, do të fillomi me njëherë, do të paragjykomi dhe do të kryomi një dosje të veçantë për këta njerëz. Urrejtja e njerëzve të afër, do të ngjallet urrejtja, do thot, ndaj këtyre njerëzve, pastaj distancimi nga këta njerëz, do të distancohemi nga njerëz të afër, për shkak një plage që na kanë shkaktu, dhe do të afrohemi tek njerëz më të lartë, dhe do thot, do të hulumtohemi ngjetjen e rrugëve për t'ju hakmir këtyre njerëzve. Ndërsa kur përmendim dëmet, pasojat, përballë saj më njëherë do të përmendim edhe dobit të cilët na ngjall ose i marrim prej plagëve të dhimbjeve që na shkaktojnë të tjerët. Ajo është njohja e njerëzve më mirë se ç'kemi mendu. Kur dikush të lëndon, të lënë një plagë në jetën tënde, tash e tutje ta ka dhënë një mundësi me njoft dhe me ta dhënë një pamje krejt tjetër prej asaj çfarë ti ke menduar më herët. Plaga është moment i fillimit e jo ikjes edhe mposhjes dhe të humbjes. Pra është një fillim i ri që ti duhesh me bo, me fillu jetën, pra pe ati momentit tutje, dhe nuk është një mposhje që ti duhesh të qëndrosh ullur dhe të fillosh të vajtosh. Është një refillim i kontakteve njerëzore. Me këta njerëz ke pas kontakte të veçanta, ke komuniku me një linje të veçantë, tash e tutje dhe thot është një rifilim që duhesh dhe thot të gjesh kahje dhe metoda tjetër edhe mundësia për pjekuri dhe maturin jetën tonë.
Pra këta kur njerëz në kanë dëmtu me këtë plagë, neve dhe thët në jebë mundësien që t'jemi më të matur dhe t'jemi dhe thët më të pjekur në veprimet tona. Si të veprojmë dhe thët momentet kur neve në lëndoj njerëzit? Në lëndon gruja, në lëndon fëmiu, vlau, prindi, shoku, miku, daja dhe kështu më ra. Qëfar veprime duhet? A duhet ne të gjemi rrugë për hakmarje, apo të gjemi rrugë tjetër që Kurani dhe uzimet profetike alayhi salatu salam neve si besimtar na drejtojnë? Janë dy rrugë, ose do të hakmiremi, do të bëmi do të kurtha, do të planifikohemi se si ti shkaktohemi edhe këtyre në plag, ose do ta marrmi kohën tjetër uzimin hynor që Allahu na ka sjell pra neve. E para që duhet të bëmi do të thotë në momentin kur e ndjejmë plagën, kur tjerët na lëndojnë, ne do të mundohemi në maksimum që mos të hapmi dosje për ta njerëz. Sepse shpeshherë ne për njerëz të veçantë në jetën e përditshme hapmi dosje. Kur hapet dosja për një person, pastaj e ke problem. Është hap dosja, tash e keni pikë zez. Do thotë kush në shtet, në polici, në prokurori hapet një dosje, ky person pastaj çdo gabim tjetër i vogël o shumë lehtë mu fut do thot na dosje sepse ekziston. Ndërsa mos ekzistimi i dosjes, gabimet që do t'i bën ky njeri karshineve përballë, që do të jenë më të vogla, ne do nuk do t'i fusim në adosje. Por hapja dosjeve për njerëz, do thot të cilët na kanë shkaktuar plagë në jetë, kjo nuk duhet të më bëj. Nuk duhet ne më marr me këtë punë, kjo është puna e parë. Vazhdimi i rrugtimit do thot në jetë, sepse jeta vazhdon edhe pas kësaj plage, qoftë e vogël apo e madhe, po tash e tutje, përballë këtyre njerëzve na do të gjemi një rrugë tjetër, një kohë tjetër, për cilën do thotë me ta do ta vazhdojmë jetën. Tjetër është do thotë për kujtimin e njerëzve të mëdhenj, që historia, Kurani, profeti Muhammed alayhi salatu sallam na ka treguar se si ata u gjendën dhe si ata bënën zgjidhje kur ata u lënduan. Do thot në këto momente me plak të rënda, a ishte Muhammedi alayhi salatu selam, që shembulltyra më e mirë për çdo besimtar. Kur ai u nxirr nga vendlindja e tij, nga Mekja e tij, dhe kur i erdhi mundësia mu hakmir ndaj tyre personave, i tha antum tulaqa, ju jeni të lirë. Sepse alayhi salatu selam e kishte mundësinë tash të hakmirej për ta. E kishte mundësinë të shkaktonte plaga këtyre, por alayhi salatu selam nuk ishte hap dosje për ta njerëz dhe i tha ju jeni të lirë. Për gjithçka, çfarë ju keni vepruar deri tash me mua, ju jeni të lirë dhe nuk mirëm me ta. Shembull tjetër që pejgamberi alayhi salatu selam na tregon, është shembulli i Abu Bekrit. Për personin i cili kishte shkaktuar dhimbje në jetë, i cili kishte akuzuar familjen e Abu Bekrit, njeriu më dashur që ishte afër pejgamberit Muhammed alayhi salatu selam, Ebu Bekri në moment kur e distancoj këtë person, i kishtë ndimu për kod gjatë dhe dhe thot undalu për një ko, dhe thot nuk i ndimoj, por kur ndëgja e jetët kuranore që Allahu inkurajon besimtarët për falje, atëherë vazhdoj prap, dhe thot, ti ndimoj këti personi, edhe pse a i kishtë shkaktu dhimbjet ma. Ibn Tejmije të regohet dhe thot se personi i cili e kishtë fut në burë këtë djetarë të madhë të umetit, kishte shku pastaj pas vdekjes ti, kishte gjet familjen e ti, kishte vizitu pra, dhe kishte marë përsi për që të rrit e jetima që i kishte lonë kjo person. Edhe pse kjo person kishte qenë shkaktar, e din të Ibn Tejmija ishte i vedishëm se kishte qenë shkaktar për ta, lani Ibn Tejmijen me vite të vuaj në burg. Por, Allahu dhe Gjellal thot, wa in ta'fu wa tasfahu, nëse ju falni dhe i lironi njerëzit, fa inna Allahe ghafurun rahim, Allahu është i gjithë falësi dhe i gjithë më shirëshme, subhanahu wa ta'ala. Andaj, ndërum lëzër besimtar, nëse ne në jetën e kësaj bote, e kërkomi falin e Zotit, në jetën e përditshme, në namazin tonë, kur marim avdes, kur bëmi adhurime ndryshme në jetën e kësaj bote, kur agjëromi ditë e natë e kërkomi o Zot, kërkomi falin tënde, nëse ne jemi ata që e kërkomi falin e Zotit, andaj edhe dikush tjetër e kërkon falin, ton që kanë bërë gabim karshineve, andaj ashtu siç ne e domi faljen e Zotit, bëmi nga ata të cilët i dhurojmë njerëzve falje, dhe me falje jeta është më e qetë, jeta është më e lumtur, më e mirë se sa të gjesh rrugë të gabuar të hakmarrjes dhe rrugë të tjera të liga të cilat çdo herë e kanë përfundimin e keq. Lutsi Allahun xhelel xhelaluhu çdo person i cili gjendet në këtë xhami
dhe dikush e ka lëndu zemrën e ti, ka plagë, thot, ka mleth, dhe ka hap dosi lusim Allah në Gjellë Gjellalu që te mënsoj, që ti merë, sot jetë ajo ditë, kur kë përson i merë dhe i shkynë ato dosje, i asgjason dhe liron një herë për gjithmonë dhe mundohet që ta mjekoj të shëroj atë plagë që të tjerët e kanë hap, dhe lusim Allah në Gjellë Gjellalu që të na drejtoj, të na uzoj në rrugën e drejt, na fërcoj dhe të na bën ata që dalin faqe barë prej kësaj dunjaje me dëshmin dhe fjallën më të bukur që Zoti e ka zbrit mbi rruzullin toksor. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.